Parlamenti Lituanis miratoi më 6 prill një rezolute, cila propozon që Ukrainës të jepet ftesa për antarësim në NATO gjatë samitit të aleancës që do të mbahet në Korrik, në këtë vend. Nga 141 deputet të parlamentit 129 morën pjesë në votimin dhe të gjithë votuan për rezolutës. Ne besojmë se Ukraina do të kontribuojë në sigurinë tonë dhe do ta bëjë NATO-n më të fortë, tha kryeministri i Komunitetit për Punë të Jashtme, Zigimantas Pavilonis. Samiti i arshëm i NATO-s është planifikuar të mbahet më 11-12 korrik në kryeqytetin e Lituanis Vilnius. Në shkurt Ukraina tha se shpreson të marrë ftesë për antarësimin e NATO në fillim të kësaj vere. Më 30 shtator të vitit të kaluar, Ukraina ka dorëzuar kërkesën për aplikim për antarësim në NATO përmes procedurës të përshpituar. Në ditën e aplikimit, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, kur u pyet për ofertën e Ukrainës në NATO, tha se çdo demokraci në Europë ka të drejtë të aplikojë për antarësimin në NATO dhe aleatët e NATO-s respektojnë këtë të drejtë. Dhe ne kemi deklaruar vazhdimisht se dera e NATO-s mbetet e hapur.